Shtohen rastet e sindromës së zemrës së thyer për shkak të pandemisë. Një studim raportoi një rritje të konsiderueshme të asaj që njihet si sindroma e zemrës së thyer. Të dhënat u grumbulluan në dy spitale në Ohio te pacientët që nuk janë të infektuar me koronavirus. Kardiomiopatia e shkaktuar nga stresi ose sindroma Takotsubo, e cila shpesh njihet si sindroma e zemrës së thyer, ndodh kur muskujt e zemrës dobësohen, gjë që shkakton dhimbje në gjoks dhe gulçim. Paraqitet si një atak kardiak, por nxitet nga ngjarje stresuese, jo nga bllokimet e qarkullimit të gjakut. Mund të jetë vdekje pruse në shumë raste të rralla, por zakonisht njerëzit shërohen brenda disa ditësh ose javësh. Kardiomiopatia e shkaktuar nga stresi është në rritje për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, e cila përfshin frikën për shëndetin personale të afërme, distancën fizike, pasigurinë ekonomike. Pavarësisht se studimi është i kufizuar, pra nevojiten studime edhe në zona të tjera, sidoqoftë mbetet një burim i mirë informacioni për të kuptuar se si ka ndikuar pandemia te shëndeti mendor. Thank you.